Këtë periudhë infektimit nga koronavirus nuk po i shpëtojnë as personat e vaksinuar me 2 dhe 3 doza anti-Covid. Madje disa prej tyre mbi të 70-at kanë përfunduar edhe në spital. Përpara spitaleve Covid në QSUT gjen gjithmonë familjarë të cilët presin lajme për të afërmit e tyre. I ka rënë frak ke shtëpia, kemi sjell këto kaj muj, e kem pas shtrut ke 6 katçi, pri ke 6 katçi e sollën këto ke urgjenca, mbrëmë me kanë sjell këto, si top futbolli. I vaksinuar? Po, po, është i vaksinuar. Me dyja dozat? Po, po, të dyja. Ka qenë vaksinuar? Me dy dozat ka qenë vaksinuar dhe ka bon dhe vaksinë e gripit. E kanë shtruar një herë për salikozën, se ka bon një herë. Pastaj nga mira, i del tani i del se me Covid. Ka 2 vjet që i ka kaluar fati për të kuru, sepse ishte Covid, nuk e kuroi kush. Ishte bllogu spitali e shef qendrorë. Të shtruar në spitalin infektiv ka edhe nga ata që kanë marrë të treja dozat e vaksinës. 4 ditë mori mjekin në shtëpi, me infermierën në shtëpi, po kur e çum për ta kontrollu, nuk kishte dhënë rezultat. Të qenë vaksinuar? Po, me 3 vaksina, edhe kjo me të treja. Ndeti 10 ditë në shtëpi dhe nuk e gjenin dot, se është kjo omikroni. Po. 3 tampone bërën edhe nuk i doli, doli negativ, edhe është në gjendje jo të mirë. Ka qenë vaksinuar? Me 3 vaksina. Në spitalet Covid janë të shtruar mbi 130 pacientë, thuaj se të gjithë në formë të rëndë. Një ditë më parë, drejtoresha infektivit Najada Çomo deklaroi se pjesa më e madhe e të shtruarve janë të rinjtë dhe të pavaksinuar. 12% janë në formë kritike, 54% janë në formë të rëndë, pjesa tjetër janë në formën mesme të rëndë. Moshat e reja sot janë edhe ata që nuk kanë sëmundje kronike. Deri tani në spitalet Covid nuk është shtruar asnjë person i prekur rishtas nga virusi dhe që e ka kaluar më parë Covidin. Aktualisht vala nga varianti Omikron nuk po rëndon situatën me rritjen e shtrimeve në spital. Lajmi i mirë është se vala nga varianti Omikron nuk po rëndon situatën me rritjen e shtrimeve në spital.